me një fjali, dhe më thonë, shumë qka është thënë, asë gjësë është bërë. Dhe më thonë, ka pot shumë fjallë, e pëthu se punë fare. Kjo është menoj kategorizimi më i mirë për këtë qeverisje, e cila erdhe me prioritetet tjera, përfundoj në prioritetet tjera, erdhe me idejnë me kriju vende pune, të merituara, krijoi nepotizëm, do më thonë, qeveria u shëndrunat salën e madhe të dasmave. Nëse e marim për analogjia të thanjën e kryeministrit që për kushere familjar janë dasmat edhe ahengjet, realisht, nëse kështë metaforikisht e shohim qeverinë si objekt, mund të them me plot përgjithësi që qeveria u shëndru në vend të ahengjeve dhe dasmave për shkak se i vetmi punësim që ndodhi punësimi i njerëzve të afërt me partinë në pushtet. Edhe realisht pjesa tjetër pastaj lidhet me shumë anomali, edhe mënyrën se çysh prezantohen kjo që ju referuat në pyetje, pra indikatorët e ndryshëm makroekonomik. Nëse këta konsiderojnë që një pjesë e votuesve edhe nuk i merr vesh, ose nëse mendojnë që ai avazi i manipulimit të masave me premtime dhe me hiperbolizime të situatave ka funksionuar, kjo tashmë ose kjo mënyrë e manipulimit të dhënave është bajate dhe është një tendencë e varfër për me shit mjegull për gjendjen faktike që ekziston. Është e kundërta pra. E para krahasojnë vite që nuk krahasohen, ne krahasojnë një vit ekonomik me pandemi, me recesion, me minus, me një vit që është në plus, për ma shumë është në plus jashtëzakonshëm si pasojë e inflacionit. Pra nëse flasim për qarkullim të bizneseve dhe qarkullim në ekonominë reale, është drejt për drejt rezultati 26% inflacion në 3 vite qeverisje, ku qeveria nuk e ka marrë asnjë mas të vetme për me e frenu apo me izbut efektet e këtij inflacioni. Dhe me thonë sët, se cilin nga ne, i kemi 26% ma pak të hyra në gjepin tonë, si pasoj e këtë qeverisjes, apo ma mirë me thonë, mos qeverisjes me ekonomin. Para e dyta, GDP-s prap ju kanë shtu ato qarkullime, si pasoj inflacionit. Pra, nuk kemi këtu i rritje reale ekonomike, nuk kemi këtu, dhe me thonë, rritje reale ekonomike që prodhon zhvillim, se kur prodhon zhvillim, krijohen edhe vende pune. I kemi pa, ne kemi sët, nëse i marim shifrat e trustit të kursimeve pensionarja, sët kemi ma pak të punësuar në listat të punësimit, se sa që ka pas kure ka marë qeverisjen, qeverisja Kurti. Për më shumë, besoj që shpejt e konstatan edhe banka botënore me shifra reale, po në bazë gjitha indikacioneve, dikon rrëth 30.000 persona janë shtuar në listat e të varfërve. Dhe me thonë është pas një periudet gjatë pas pavarësisë me ulljet e varfërisë, janë 3 vitje të kësaj qeverisje që prap trendi negativ, pra trendi i ulljes e varfërisë është këtuj në trend pozitiv, apo ma mirë me thonë është këtuj në trend të rritjes e varfërisë. Pra, krejtë këto nuk janë të mjaftushme, edhe duke mos qenë realisht mas një rezultat, atëre mas lejtë është me dalë me prezentu shifra imaginare.